Deputeti demokrat Ervin Saljani, këngull se vendimi gjykatës së apelit për ta dënuar me një vit burg për kallëzim të rem, është i motivuar politikisht dhe se pas këtij vendimi qëndron Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj. Teksa sot po bëhen gati të zbatojnë urdhrin e Edi Ramës, vendimin e tij për të më izoluar dhe të çojnë deri në fund përpjekjen politike, ata kurrë nuk doja dalin të vendosin si norm se denoncimi i krimit qen ka faj. Nuk doja dalin kur të vendosin në rend, heshtjen e mbylljen e gojës. E vërteta do na bëjë më të mirë, dhe e vërteta që po sulmohet, po goditet, po burgoset sot, është se Edi Rama është produkt i krimit i bandave, sepse bëri ministër të brendshëm hetuesin e komunizmit dhe lidhjen mes bandave dhe tij, sepse përdori çdo institucion për ta mbrojtur e manipuluar çështjen. Deputeti falenderon mbështetësit teksa thotë se ky është një moment i vështirë jo për të, por për shtetin e së drejtës dhe sundimin e ligjit dhe për demokracinë e vendit. Megjithatë, Saljani shpreh se asgjë nuk është e mbyllur, është një përpjekje ulët në nënbrez e tyre, që nuk do na ndaloj, nuk do na shkurajoj në përpjekjen tonë të madhe për një Shqipëri më të mirë, shton ai.